Policia dhe forcat e ndërhyrje së shpejt të shkodrës kanë arrestuar një 28 vjeqari i cili akuzohet për vrasje me dashi e mbetur në tentativ, e kërër në bashkëpunim. Policia shkodrës ka arrestuar 28 vjeqarin Lulzim Hasanaj, i cili në muaj maj të këti viti, ka plagosur në armëzjar i shtetasin Ydhi Berisha, 32 vjeq, banuos në Malsi të Male. Efektivet bëjnë të ditur se nga strukturat e drejturiz vendore të policisë shkodrë, me mbështetin e Fal një punë intensive hetimore dhe në bazë të informacioneve të marra në rrugë operative. Kapet dhe ndalohet shteta si Lulzim Hasanaj, i 28 djeq, banuës në fshatin Kamic, Malsi e Male. Ndalimit ju bë pasi gjykata shkallës e parë në Shkoder, më 29 maj të këti viti, ka vendosur masën e sigurimit personal arrest me burg, për veprat penale të vrasjes me dashje në tentativ, kryrë në bashkëpunim si dhe prodhimit dhe mbajtjes pa leje të armëve dhe municioneve luftarake. Policia bënd të ditur se Lulzim Hasanaj është bashkautor në plagosin marmë zjarit të shtetasit Ydhi Berisha, në gjarje kjo ndolor në 5 majtë të kti viti, në fshatin kamitës të malsisë malle. Plagosia 32 vjeqarit Ydhi Berisha erdi pas një konflikti me vlejzrit Hasanaj në fshatin kamins të malsisë male, e gjithë në gjarja erdi pas i udi Berisha të ntoj që të futej në licenin e shkodrës për të zënë peshk në afërsi të fshatit kamins, ku shtrihen brigjet e licenit, të, të kësa kanë par 32 vjeqarin dy vlejzrit Hasanaj, ka njësër që të debatojnë me të, duke i thënë sa i nuk duhet të futej në atë zon të licenit, sepse ishte pjesë e tyre ku vlejzrit peshkonin. 32 vjeqari ka kundërshtuar duke i thënë se në licen gjëse cili ka të drejt që të shkoj, gjë e cila ka si jelë plagose në shteta si Berisha, 28 vjeqari Lulzim Hasanaj dhe Vila e ti, kanë qëluar duke plagosur 32 vjeqarin. Shteta si Uli Berisha u dërgua në spitalin rajonal të Shkodrës, dërsa shvetoj duke që një ashtë rezikut për jetën. Pas kësa në gjari policia, ka rritur që të arrestoj shtetasin Lulzim Hasanaj, i cili akuzohet për vrasje me dashje mbetur në tentativ, e kryrë në bashkëpunim dhe armbajtje paleje shpesher me zbanurve të malësisë se male, por edhe në Shkoder, ku shtrihen brigjet e liqenit të Shkodrës, ka debate për plasja po dhe konflikte fizike për qështjen e pëshkimit dhe influences në liqen.